Hello, si që shikoni, sot kemi për të bërë unboxing disa nga PR packages që mua më kanë arritur nga brandimi preferuar që bashkëpunoj, është Pretty Little Thing. Kështu që le t'i hapim bashkë pa humbur kohë dhe të shohim se çfarë kam zgjedhur unë për këtë muaj. Atëherë po fillojmë nga kjo më e vogla, ta shohim se çfarë ka. Kjo është po. Kjo është një xhaket lëkure. Nuk e di se sa duket aty, por ngjyra është fantastike. Kafe. O zot, është shumë nice. Me zonë pres ta kombinoj. Vjen me këtë pjesën e zinxhirit. Sekond ta hapim. Më duhet një xhaket lëkure ngjyrë kafe dhe kjo është perfekte. Mos harroni që të ndiqni në Instagram se unë aty do i bëj gjitha kombinimet. Tani është momenti i kësaj pakos gjigande. Nuk e di se çka ka këtu tani. Kur them është gjigande është sa unë kam, domethënë. O zot. Okay, ky është një set. Kjo është një xhaket bomber jacket do thoja unë, por është në materialin sued. Besoj e dini se sa shumë in është ky lloj materiali këtë vit. Dhe ky është set në fakt, është ky bomber jacket edhe vjen me një palë pantallona që do t'ua tregoj tani. Janë shumë mirë nga që janë akoma shumë të rrëdhosura. Këto janë pantallona, që size i ka marrë këto? Ja. Dark brown 8. Këto janë edhe pantallonat, pra janë në njëjtin material, siç ishte edhe xhaketa, materiali sued, dhe domethënë janë set të dyja bashk. Këto me zor po pres t'i kombinoj sepse janë fix për këtë periudhë, super të bukura. Zot, është shumë e rëndë, por wow. E pas ka përjen shumë të bukur. Nuk e di se sa duket. Është gjigande, por është një palto shumë nice, edhe materiali është shumë i mirë. Kjo ishte dhe i gjithë unboxing për sot, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer dhe do shihemi në video të tjera me PR package të tjera që do ta vinë së shpejti.